Marrim edhe pyetjen e fundit. Ka një diskutim të fundit? Okej. Dakor. Po, dakor. Jep. Jep. S'ka gjë, doktor. Kush e ka atë? Jepja pak. Po. Jepja mikrofonin, ju lutem. S'punon? Hajde, hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu. Me, hajde, e këtu, këtu, shumë mirë. Hajde, afro, ja. Urdhër. Përshëndetje. Fol, fol, ah, ke këtu, shumë. Mirë, këtë u andaj nga ashtu, bravo. Unë jam Halit Koleci. I përnjek politik katër breza. Vetë, baba, gjyshi edhe fëmijët e mi. Unë banoj një sinant. E, që se ka fillu PD-ja, kam qenë antar PD-ja, antar komisioni, kryetar komisioni, me gjitha funksionet, as një punë, as një gjë se kom morë nga PD-ja, as nuk e kom desht, nuk e kom lyp. Po pra, shumë bukur. Këto zgjedhjet e funit që ke stadiumi, kryetarja foli, po nuk foli se qa s'kishte ba. Foli se qa kom ba. Në kina qenë ke stadiumi, nuk ka qenë thirrë asnjë. Më ka thirrë, hajde këtu, po se më kishte të ba një mesazh a një ftesë. Unë kisha mbledh njerëzit, i kam me foto me gjitha. Edhe njerëzit nuk vishin, ka dhe i kom morë nga Durrësi, nga Kamza, nga gjithë njerëzit e mi i kom këtu. Edhe unë nuk e kom një gjumë, ka fot një të shame, që si kjo fëmija em, i qik më e vogël, unë nuk e kom gjumë, vem ka thënë shok, shok, shok. Mos të vjeri, sa të kom thonë. Vjen, kena qenë ke rruge shpresës, nuk kena pas thirrje as organizim. Kena qenë ke 8 janari, s'kena pas thirrje as organizim. Më ka shpëtu një katunari jemi se ka pas me vdek nga gazi lotsjellës. Kom fotot. Tash i vje puna e zgjedhjeve. Nuk tha se sa seksione janë shkri. Nuk tha sa seksione janë shkri. Nuk tha se ai që ka shkri seksionin dhe ka kalu kryetar grup seksioni. Nuk e tha këte. Edhe në zgjedhjet e fundit më thirr, më thot do të shkësh kryetar komisioni, po i thëm po. Në qoftë se s'ka njeri, unë shkoj, në qoftë se s'ka, nuk du të shkoj. Jo, thot, do të shkoj, ku do më shesh ke burgu? Mos më shoh ke burgu se unë kom fol 100 zeza për Edi Ramën, më kanë pa, ju më keni pa, më keni njek. Edhe prit, po së më zit, po së më zit. Fol. Kërku ka jorë. Edhe... Ta dëgjoj. Ta dëgjoj. Ta dëgjoj. Edhe i kom shu dokumentat, e kom thonë me kë jam. Më ka kërcnu në telefon, më ka folur, nejse, s'ka problem, kom shku drejt në zyrë. Di për jashtë. Më ka sjell për kartë identit, për kartën e antarësisë deri kur kam shku e kam ke Klevis Balliu, ja ku Klevisi. I kam thënë me kryetarin, nëse kom mirë, nuk më jep dokumentin e antarësisë. Ja ku Klevisi këtu. Edhe në qoftë se ne do përqahna me njëri tjetrin, do të shtym demokratët që kalon djersë, gjak, atëherë na s'kina fitore.